Pacientët në spitalet e vendit nuk marrin shërbimin e duhur për shkak të mungesës së ilaçeve dhe kushteve jo të mira. Ankesat e tyre në QSUT lidhen me problematika të ndryshme. Për një orë gjysmë, 20.000 lek kanë ble medikamente. Që nga bebelina, krem për të lyer, shiringa, e shtë të themë për para. Po i blej me lek. Nuk ka në spital cilash. Shkam i kblethun një fermire të shkemi. Ilaçet janë mangut. Por shumë, keni do një rast? Kam pas një rast që nuk, i kam, nuk ka pas ilaçe këtu, ndash me dalj me i ble jashtë, në për privat. Çfarë ilaçe? Tensionit. Për tensionin? Ta. Pensionistët ankohen se personeli spitalit nuk u jep zgjidhje se ku mund të marrin shërbimin e nevojshëm. Vizitat në kohë siç duhet nuk i bëjmë. Nxirin shumë justifikime. I kam rënë te ishte njerëz që dal këtu, nuk gjejnë rrugë zgjidhje, asnjë doktor nuk të kap me dorë, je i vetëm se ku e kanë hallin jo. Edhe njerëz që kanë marrë në urgjencë këtu kanë mbetur. Unë e di se çka më. Të tjerë qytetarët i kalojnë mungesën e barnave duke shprehur shqetësimin se edhe kur janë nuk kryejnë efekt. Ilaçet e invalidëve, që na jepen pa leka, nuk na bëjnë efekt. Çfarë medikamentesh bën me? Po unë marr metformin. Marr glipzar, marr ilaçet e tensionit. Marr... Duket sikur nuk janë efektive për ju. Këtu nuk janë si ato të Amerikës, prandaj. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj pranoi se nevojat për medikamente ende nuk janë plotësuar pavarësisht rritjes me 50% të fondit për barnat në shërbimet ku ka më shumë nevojë, si ai onkologjisë. Të paktën në këtë vit ne kemi vënë në dispozicion 50% më shumë fonde për të gjithë QSUT-n, është specifikisht për kimioterapinë. Ne kemi furnizuar si vjet rreth 2 herë më shumë se sa është furnizuar në 2013-ën. Sigurisht që ende kemi punë për të bërë për të plotësuar nevojat e plota për furnizimin e QSUT-s dhe specifikisht të shërbimit të onkologjikut, qoftë me kimioterapi, qoftë me teknologji të reja radioterapie. Autoritetet e shëndetësisë thanë se në buxhetin e 2016-s do të ketë rritje të fondeve për medikamentet, çka pritet të përmirësojë situatën në institucionet spitalore.